Julian, mi mbrëma. Mi mbrëma, mi mbrëma. Përshëndetje. Përshëndetje. Julian, këtu të komentuan, të krahasuan si me një motor, më thanë, këtu në fushë. Ti si e ndjen veten? Po, të them drejtën, për momentin, jo vetëm unë, po të gjithë ekipi jemi, po kalojmë një formë mjaft mirë dhe jemi shumë mirë, po bëjmë rezultatet mira dhe po kemi vazhdimësi. Kjo është diçka e cila na ka dhënë motiv dhe për të vazhduar më shumë për para dhe shpresoj që të vazhdojmë me këtë ritme dhe t'japim më të mirën tonë dhe të arrim në një nivel tonin më të mirë. Juli, pak të një fitore rëndësishme me të utën, me kampionën fuqi, hap horizonte të reja, le të themi, për ekipin, hap oreksin, masë për të arritur diçka më shumë edhe se sezonet e kaluara. Po, them drejtën, ne jemi ekipi cili futemi në fushë për të bërë maksimumin në ndeshën që kemi dhe të marrë maksimumin nga ndeshi. Objektivat tona klubit dijen dhe ka disa vite rresht që Laçi lufton për objektivin e Europë. Dhe kjo është edhe objektivi kryesor i joni, pastaj të shofim, qofse vazhdojmë me këto ritme dhe jemi shumë afër, pse jo mos ta tentojmë edhe titullin. Okej, kush është presori aty në lojë në stërvitje tek ju? Violinë e parë, që ju edhe knaqeni kur luni kuadrata, ku diun, çfarë bëni ato divizjet? Ne jemi gjithë profesorë në rolet tonë, nuk ka vetëm një. S'pas keni këshu, e kuptova. Nuk ka s'fal, jo. Si? Nuk ka s'fal. E më, përshëmë, unë, këti unë, e shikoj si violinist, përshëmë, mazrekëm. I bje ndryshe violinës a i, se sa tjerë. Përshëmë, në syrin tim, unë, sërse jam specialist, kuptoj. Një s'fal duhet në... E Ardi? Në orkesër. Êshtë violinë e parë, është. Po këta janë orkestrë me arqe, janë bërë orkestrë. Qa vëndi del Laçi në përfundim të garës, si vjetë, Juli? Këte nuk di të them, unë di të them që Laçi do jetë besoj aty deri në fund dhe do tentoj deri në fund të arri ato objektivat ndoshta maksimale ose objektivat që ne kemi. Shpresojmë që të sigurojmë sa më shpet ato objektivat që janë kryesor për klubin, pastaj nuk di ta them këtë sepse është shumë e vështirë, besoj është akoma herët, s'ka mbaruar akoma faza 2 të kampionatit, kështu që ka kohë. Po Lushkja është në bisedime, është pranë në Sheriff Tiraspol, për ju ka në izë? Nuk e di, unë jam akoma pjesë e lashtë. A thash Dorisa kur të Juli nuk e di, përgjigje është zishë. Në e të da pysme këpër këta, e dinim këta, kene i përgjigje tjetër përveç nuk e di. Ja, s'kam përgjigje tjetër. Po mirë atë, e ne durojmë ti t'kallur sa mirë,